Partia Demokratike me kandidatët e saj ka zbritur në terren duke u ndalur tek bizneset në rrugën Bujar Bishanaku në qytetin e Shkodrës. Barspahia e shëshruar edhe nga Romeo Gurakuqi, së bashku me pjesëtarët e shtabit elektoral, janë njohur me problemet e biznesit, të cilët po falimentojnë. Edhe më mirë do të bëhet mbas 25-s. Lungoja. Hajde. Lungoja, lungoja, thamë bashkë. Muë mlan, vardavaj partiet, më thonë çfarë duhesh më mirë vet gjop se partinë e kena vet, si më thash. E kena në shpirt. Nosta nuk ka si tani herë, nosta nuk ka si tani herë, e keni pasur shumë më poçi. E ka një frymë të re, ka një frymë shumë perëndimore. Një gjë është e sigurt. Na s'mund të japim më votën aty në që milionat e lekëve e eurove që paguin taksat e shqiptarëve, pra edhe taksat tuja, shkojnë për 3-4 veta, miq të kryeministrit aktual, në xhepat e ty në shkojnë, milionat. Dy kandidatët janë shprehur se zgjidhja e problemeve të biznesit ka një emër, duke votuar Partinë Demokratike dhe numrin 6 në 25 qershor. Do të jetë një politikë ekonomike krejt precize, dhe ne bëjmë thirrje qytetarëve të Shkodrës të votojnë për Partinë e Shkodrës, para zgjidhjes. Edhe kjo është shumë e rëndësishme, edhe ne do bëjmë çmos të japim besimin bashkëqytetarëve tanë, edhe kjo është arsyeja që Shkodra, në Shkodrën do shkojmë derë në derë, për të na pa edhe për të taku, edhe që me pas edhe, le themi, fytyrën nesër, mi dalë për para në qovë se ne nuk arrim të pakten me njek në mënyrë sistematike, çdo nevojë dhe çdo kërkesë të cilat është përcaktuar në programin e Partisë Demokratike dhe që mund të mos jetë realizuar. Ne do marrim përgjegjësi të drejtë për drejtë. Kur shkojmë tek kutia e votimit, të mendojmë jo për interes të politikës, jo për interes të partive të ndryshme, të mendojmë për interesin e gjithë së cilit për ne, gjithë së cilit të mendojmë për interesin e vet. Ju lutem shumë, me datë 25 qershor i bëj thirrje për pjesëmarrje masive dhe për vot të lirë dhe të nëshme. Kjo është thirrja ime, kjo është thirrja Partisë Demokratike. Më shumë se 80,000 biznese janë në faliment në vend, ndërkohë që çdo ditë bizneset po përballen me vështirësi të shumta, ndërkohë që zgjidhja sipas tyre vjen duke u bazuar tek programi i Partisë Demokratike.